Kemi kënaqësinë tani të bisedojmë edhe të njemi me historinë e suksesit të Tomorr Kokonës, i cili jeton prej më se 20 vitesh në Londër, një balerin dhe koreograf i suksesshëm edhe në periudhën ku ai punonte në Shqipëri. Ka një histori shumë të këndshme të largimit nga Shqipëria, të eksperiencës së tij në Londër. Ai ka themeluar aty një akademi arti së bashku me bashkëshorten e tij pianiste, ku promovojnë talente të rinj bashkëshqiptar. Menaxher i artistëve të rinj, një logjik që ndoshta në vendin ton nuk është shumë i njohur, një eksperiencë që ndoshta këtu nuk është aq e përhapur, por ne me Tomorrin do të flasim për historinë e tij të suksesit në Londër, ku jeton, siç e thash, edhe një herë me familjen e tij prej 20 vitesh. E kemi në Skype, ta përshëndesim së bashku. Kënaqësi Tomorr që jemi në këtë lidhje Skype me Rreze Dielli. Përshëndetje. Më thuaj pak si po shkon jeta, puna, karriera në Londër për atë çka ju po bëni në këto momente. Bashkë me bashkëshorten tuaj, siç e thash, keni themeluar vitet e fundit një akademi arti. Ku konsiston puna? Së pari kam 28 vjet që jetoj në Britani. Kam jetuar edhe 3 vjet të tjera në Spanjë. Siç e thatë dhe ju, si balerin kam punuar këtu për operën kombëtare britanike, për Royal Opera House me rolet ndryshme drejtuese. Dhe akademinë tonë faktikisht këtë vit bën 10 vjet. Është një akademi akredituar nga ABRSM. Kemi filluar që ta kemi vështirë edhe me shqipen tani. Royal Academy of Music, do me thënë, kemi mbi 1500 student që mësojnë të gjitha pjesët e muzikës, duke filluar nga piano, violina, kant e tjera. Siç e thatë ju, nusja ime, Mariela Chingo, është nga Korça, edhe ajo ka ardhur shumë e re këtu në Britani, dhe të dy e themeluan për arsye sepse donim që të sillnim më të mirë. Ne të dy kemi studiuar këtu në Britani në fushën tonë, unë në fushën e koreografisë, kurse ajo në fushën e muzikës. Kështu që sollëm atë më të mirën e Shqipërisë, ato metodologjitë e shkëlqyera të shkollës tonë të artit në Shqipëri, i bashkuam me metodologjitë britanike dhe kështu kryem akademinë tonë dhe siç e thash kemi mbi 1500 studentë me shkolla fillore, të mesme, dhe japim diploma profesionale të njohura botërisht për studentët tonë. Qartë. Sa prej, le të themi, numrit të përgjithshëm që u përmendët janë shqiptar, studentë cilët janë në akademinë tuaj të artit? Kemi një numër të vogël shqiptarësh, për të thënë vërtetën. Ne jemi në një zonë, një teatër në zonën 5 që i thon këtu në Londër. Siç e thash, kemi mbi 10 vjet që kemi krijuar akademinë dhe në përgjithësi mundohemi të kemi studentë aty afër zonës tonë, që prindit mos kenë shumë nevojë që të udhtojnë për kohë gjatë. Kështu që kemi diku ke 5 studentë shqiptar, që mësojnë, 2 prej tyre janë duke mësuar piano dhe kanto, kurse 3 prej tyre janë duke mësuar vetëm piano. Tomorr, historia juaj besoj se është rrëfyer dhe erë të tjera në intervista që keni dhënë, por është interesante për të treguar se sa sakrifica ju është dashur për të arritur këtu ku jeni, për të arritur në këtë histori suksesi, familjarisht, bashkë me bashkëshorten tuaj, gjithsesi. Por emigrimi juaj ka nisur fillimisht në Spanjë, apo jo? Po, faktikisht, ishte viti 1991, kur nuk dija akoma se po ndryshonte sistemi apo jo. Dhe një natë shtatori, në orën 2 të mëngjesit, me $110 në xhep, me një fjalor gjermanisht, dhe 2 bica të bardha, fillova rrugtimin tim në një kompani të vogël në Spanjë, kompani baleti modern, dhe mbas asaj pata më së fundi kontratë me Teatrin Kombëtar të Spanjës dhe u bëra solist i baletit të Madridit, dhe të baletit në Spanjë dhe erdha këtu në Britani për të bërë një master në koreografi dhe në drejtim teatror, dhe kështu fillova karrierën time në Britani, po flasim këtu që është viti 1994, dhe faktikisht si çdo balerin vjen një periudhë e caktuar kur edhe duhet ta lësh profesionin, por më tepër që unë pata edhe një dëmtim fizik, kështu që unë mundesh të shkoja të studioja në Universitetin e Greenwichit për biznes dhe menaxhim arti. Kështu që nga artist, nga person që njeh shumë mirë skenën në nivelet më të larta,
u shndrova tani në një menaxher arti dhe bëj produksione dhe udhtoj në gjithë botën dhe së fundi faktikisht kanë botuar dhe një libër është angët dhe është për numri 1 pa ditur unë asfare sa po botua në Amazon, është numri 1 në Amazon bestsellers book. Urime, është botimi juaj i parë apo jo? Po, botimi i parë, nuk isha botuar artikuj dhe kritikat ndryshme, padyshim me qëllimi pozitiv, sidomos kritika rreth mangësive që ndodhin në Shqipëri dhe mangësive që kanë artistët për të ekspozuar në përbot. Një nga mangësit kryesore është që kemi Universitetin e Arteve, i cili edhe pse ka bërë shumë, pra vërehet që shumë student ose pedagogën përgjithësi kanë atë xhelozi që studentët e tyre nuk i lejojnë që shkojnë të bëjnë një kurs me pedagog tjetër. Është eksperiencë shqiptare e njohur në çdo fushë, vetëm në art. Po, dhe misioni jetës time faktikisht, mbasi mua më është dhënë mundësia kur isha në Shqipëri nga koreografët, nga pedagogët tanë dhe kanë qenë mentorët e mi, kështu që është ndruar në misionin e jetës time që unë të zhduk artistin e vobekt. Ky është misioni i jetës time. Gjithë mendoj që artistët nuk kanë para dhe duhet jenë vobekt, por në fakt, rasti im dhe rasti shumë artistëve të tjerë është një sekret të cilën e kam zbuluar dhe padyshim prandaj dhe me sa duket se nuk e shkrova librin që bëhesh ai famshëm. E shkrova sepse kisha një shqetësim dhe doja ndihmoja të tjerët. Po edhe fama tani që libri është bërë libri më i shitur në botë në zhanrin e vet. Interesante, në këtë zhanër, pra se si të menaxhosh një artist është e vështirë, apo? Këtu në Shqipëri ndoshta nuk është mjaft e njohur si eksperiencë pune. Ashtu është, dhe faktikisht libri është, se titullin e ka përse artistët e suksesshëm bëjnë biznes. Është akoma e mentaliteti jonë. Çfarë fshihet pas tyre, pra? Fshihet një menaxher i mirë, do të thoni? Besoj se po, unë bëj produksione të mëdha, po flasim këtu shumë shqiptarë njohin Wembley nga futbolli, kurse unë marr Wembley Arena që ka 12.000 vende ulse dhe aty sjell mbi 1.500 balerinë për të kërcyer pra produksionet, ose tani këtë fundjavë po shkoj në Rom, në Itali, për një produksion tjetër dhe në maj, nga data 5 deri nga 7 maj, kemi jo vetëm dans, quhet një produksion tjetër me mbi 2.500 balerinë nga shumë vende të botës. Pra, unë jam drejtori artistik i këtyre evenimenteve, kemi bërë për shumë vite në bashkëpunim me Ilir Shaqirin, me Klediun, pra janë kolegët tanë me të cilët ne bashkëpunojmë gjatë gjithë kohën. Sa do t'ju pyesja në fakt si janë bashkëpunimet tuaja me artistë të tjerë që jetojnë jashtë dhe sa të afërt e ndjeni bashkëpunimin me to. Me cilët prej emrave të tjerë ndoshta që mund të përmendi kemi më tepër bashkëpunime? Po janë, siç përmenda Klediu, që njohin shumë shqiptar, Ilir Shaqiri, kemi Gen Toda, kemi s'fumbim mëndet tani, po janë shumë balerinë dhe shumë koreograf, po edhe më tepër kompozitor dhe producent. Sidomos tani që kemi krijuar British Albanian Arts Association, shoqata e artistëve britaniko-shqiptar, që do thotë është një shoqatë e përbërë nga artistë britanik, të cilët kanë dashamirësi për Shqipërinë, për kulturën shqiptare, po jo vetëm shqiptare, po flasim këtu për gjithë shqiptarët, vendet për rreth Ballkanit edhe në Itali. Dhe ne organizojmë pasere produksione nga muzika, teatri, poezia, botime librash, kumtesa, kemi gjithashtu dhe klubin e filmit shqiptar, i cili ne jep mundësinë për të shfaqur dhe për të krijuar atë që me vërtet po mungon dhe kam parë vetëm ca bulsa në kulturën shqiptare. Kritika e shëndosh dhe vërtet për artin. Në Shqipëri kam bërë shpeshherë kritikat janë klanore, janë krahinore, janë hatërmbetje ose po xhelozira. Ndërkohë që, për shembull, një rast shumë i çuditshëm. Në cilat evente keni vënë re? Për shembull, në konkurse të ndryshme talente show, për këtë pjesë të juris, kritika jo e mirëfillt, e cila mungon në çdo fushë, duhet thënë. Duhet jetë më e kontinuar. Është festivali këngës, i cili me të vërtet për mendimin tim ka kaluar koha, një festivali të këngë kombëtare. Britania nuk ka festival këngë kombëtare. Kjo u krijuar, po t'i shikojmë kushtet, u krijuar nga sistemi, nga dy sistemet, kapitaliste dhe komuniste, për të bërë atë publicitetin e këngës. Kështu që dhe ti nuk mund të gjykosh me një uri këngën. Publiku është ai që gjykon.
Plus I kemi dhe konkurset të tjera, të cilat unë kam sjellë disa konkurse, për shembull Dance Challenge, dhe shikohet vështirësia ka hatërmbetje të vazhdueshme në kulturën shqiptare. Kështu që ne këtu po mundohemi të krijojmë të çrënjoset, pra që të mos ndikoj, le themi, në përzgjedhje ndoshta të talentëve të rinë të merituar me merit dhe jo me hatërmbetje apo me ndërhyrje. Faktikisht, sidomos këto spektaklet që me të vërtet kanë një zhanër, kanë një fushë të tyre, spektaklet televizive, por të gjithë e dinë dhe kjo I jep një imazh falso artistëve, që hajde në konkursin X të televizionit dhe I bëhesh I famshëm brenda 8 javëve që është program televiziv. Në fakt ne artistët e dimë që është një jetë e tërë dhe kur nuk e arrin atij niveli. Pra krijohet një kakofoni midis realitetit që kalon artisti dhe asaj që prezantojnë konkurset apo juritë e stisura, shpeshherë që merr juri persona që s'kan iden fare nga koreografia, s'kan iden fare nga teatri dhe vendosen aty sepse pronarët e televizioneve apo kushtet e tyre të caktuara I bëjnë sepse janë influencers. Kështu që këto gjëra ne po I bëjmë të Britani, po lidhemi me artistë në gjithë botën artistë shqiptar dhe po I promovojmë ata duke bërë kritika me të vërtetë në që mund t'i vlenë dhe o t'i vlenë në karierën e tyre, patjetër. Të specializuara. Fushës që kanë kritikat të specializuara. Tomorr, për çfarë ju ka marrë më tepër malli këtu në Shqipëri? Për cilën periudhë? Ju kujtoj që keni qenë asistent I koreografit Panajot Kanaçi, si e shpjegoni, si e kujtoni eksperiencën e bashkëpunimit me të, karierën tuaj si balerin këtu në Shqipëri, klima e punës që keni patur një periudhë, le themi, të fillimit të karierës tuaj. Ato që ju zgjodhët ta keni si jetë. Libri im I cili është bërë numër 1 e Akademisë Panajot Kanaçit. Ja keni dedikuar profesor Panajotit. Ai ka qenë një person jashtëzakonshëm edhe me kushtet në cilat ka jetuar ai në atë kohë. Panajoti shumë shqiptarë nuk duan që të flasin kështu hapur. Panajoti I përkiste aspektit gay. Dhe ai kishte një presion të jashtëzakonshëm atë kohë dhe arriti të mbijetonte, po jo vetëm mbijetonte, po të linte një trashëgimi të jashtëzakonshme në kulturën shqiptare. Pra ai jetonte 100 vjet mbas asaj kohe të vetën. Kështu që këto janë nostalgjitë dhe kënaqësitë që unë I kujtoj me shumë dashuri të asaj periudhe. Gjithashtu kujtoj traditën sepse pata një rast shumë të mirë që të kërceja me ansamblin Tirana, edhe pse isha dhe soloist I teatrit Kompoze Baleti për 2 vjet, u para dhe koreografi teatrit, po gjithashtu pata rastin kërceja të ansamblin Tirana dhe ata Çobani ishte klarinetisti jon, Çobani I famshëm. Ajo ngrohtësia dhe me të vërtetë që brezi jon I atëhershëm ka diçka që t'i japi brezave të ri dhe besoj se këto intervista janë të vlefshme që her pas here njerëzit kuptojnë që ne kemi vlera dhe nuk është vetëm ajo vlera perëndimore ose huazimi I gjërave që gjatë duken moderne apo shndërrimi I fjalëve, përdorimi I fjalëve të huaja që I sjell me të vërtet parfurimin e kombit dhe nuk sjell pasurimin e kombit. Kështu që janë disa gjëra që unë me vërtet kam një nostalgji pozitive. Padyshim ka dhe gjëra negative, Më vjen mirë që ke nostalgji pozitive dhe pse jo të presim në Shqipëri të sjellësh një frym tjetër, pse jo të realizimit të konkurseve, të spektakleve, të kritikës që ju e përmend dhe kishit me merak dhe ju uroj shumë suksese në punën që ju bëni në Londër. Ju uroj gjithë të mirat, Tomorr. Faleminderit shumë. Faleminderit. Gjithë të mirat. Edhe me Tomorr Kokonën, ndërkohë do të shkëputemi për publicitet, kemi dhe 2 maska për fytyrën, pas pak.